Përshëndetje, qysh ju ka Lali herë, sot kena ardhë me baj photoshooting me çunat e kombëtares, me këta të dy domethanë, presim edhe tre të tjerë që të bahen pesë sot. Por që për momentin kanë i qik punë, janë tu ba stërvitje, ku di gjau, ene po do jetë domethanë foto me motive vjesht dimër 2025, unë do jem këtu me i divan, këto do jenë të pesë nga mrapat, do kenë vesh uniformat e bardha të kombëtares, domethanë, ene do rrinë këta më kam unë mrena këtu, mren, domethanë, në divan ul, ene do jetë super foto, Lali, po presim që të vinë edhe pjesa tjetër, ene fotografi, ene grimierta, se tashi duhet i foto, Lali, se desha me ndrua në foton e profilit, në fakt, të Facebookut, të gjanat, që se duhet me bajt që i ka update me kohët e fundit, pra ne i kam thirrën e çunat dhe në këta s'ma prishën që as Aslani, as këtë tjetri. Pa. Broje. Do ashtu. Be. Mirë, në rregull, faleminderit që të gjithëve. Faleminderit, Prisni për hajde. fotot.